Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në podcastin Impulsi Utopik. Në edicionin e sotëm do të njihemi me një autor, një peshë të rëndë të letërsisë shqiptare, siç është Mitrush Kutelje. Në këtë episod do të flasim për jetën edhe veprën e Mitrush Kutelit për të vijuar në leximin e tregimeve të moshme shqiptare. Mitrush Kuteli është pseudonimi letrar më i përdorur i Dimitër Paskos. Themi kështu, pasi si do ta shikojmë në vijim, ai ka përdorur disa pseudonime letrare. Dimitër Pasko lindi në 1907 në Pogradec, ku kreu mësimet fillore, ndërsa shkollën e mesme tregtare kreu në Selanik. Më pas, vijoi studimet në degën ekonomike, duke përfunduar studimet e larta në Bukuresht më 1931. Po aty, në vitin 1934, ai mbrojti edhe doktoraturën në të njëjtën fushë. Punoi në sistemin bankar në Rumani e më pas edhe në Shqipëri. Në këtë fushë të marrëdhënieve bankare, la disa studime me vlerë, të cilat do të ishen të mjafta për t'i dhënë atij një vend nderi në mendimin intelektual të periudhës midis dy luftrave botërore. Në Shqipëri u kthye përfundimisht në vitin 1942. Pasi punoi në banka deri në vitin 1946, një vit më vonë, gjatë fushatës egër të përndjekjes së intelektualëve, u arrestua dhe qëndroi në burg për 2 vite radhësi. Më pas, nisi punë si gazetar e si përkthyes profesionist. Veprimtaria e tij letrare ishte intensive, duke filluar nga mesi i viteve 20 e sidomos në vitet 40. Jeta e emigrantit i dha mundësin t'i shihte mjaft nga anët e jetës shqiptare të kohës me një tis përmallimi edhe përkushtimi. Vetë Kuteli pohon se bazën e vërtet letrare ma dhan përrallat e gjyshes e të fqinjit, folklori i pasur, që nisa të njo që nga voglia, librat e librarisë vogël të babait, Valet e Detit të Spirodines, librat e Naimit, Baba Tomori i Çajupit, Hidhe Shpuz i Lumos Kondos, Kristomacia e Qyrjazit, sprovat e tij të para në krijim, Kuteli i ka qenë në moshë fare të hershme në disa poezi patriotike, Skënderbeu, Shqipëria, por prurimi i tij vërtet letrar nis aty nga mesi viteve të 20. Me bashkëpunimin e vazhduar me organin Shqipëria e Re, që aso kohë botohi në Konstancë të Rumanisë. Pikërisht, te ky organ, Mitrush Kuteli botohi me pseudonime të ndryshme, vjersha, tregime, artikuj kritik, studimore, politik. Në vitin 1929, ky organ çeli edhe rubrikën Shënime Letrare, në të cilën ai bashkëpunoi me shkrime për veprën e Çajupit, Negovanit, Azdrenit, Poradecit e të tjerë. Këtu zë fill shfaqja e një ane krejt të veçantë të personalitetit njerëzor të Mitrush Kutelit. I shfeshur nga zilit dhe ambicjet meskine, a i dha një ndimes të çmuar në përgatitje në botimin e veprës poetike të Lazgush Poradecit, si kurse në vitin 1923, botoj të parën për mbledhje me poezi të Fan Nolit, Mall edhe Breng. Profili i tij si prozator me një talent të spikatur, nisi të përvijohej që me vendosjen e tij në Bukuresht, kur botonte tek Shqipëria e Re prozat më kot, Nat Kollëzhegu e të tjerë. Në të njëjtën periudhë, nisi të interesohet edhe për folklorin
duke botuar rumanisht për mbledhjen proverba shqiptare. Për vepra originale e Mitrush Kutelit që i siguroi atij më njëherë famën e një prozatori me një nivel jo të zakont, ishte net shqiptare me rrëfime, botuar në Konstancë në vitin 1938. Ajo përmbante gjithsej 8 rrëfime të shkruara nga Kuteli. Vepra u ribotua e pasuruar në përmbajtje në Tiranë në vitin 1943. Pas kthimit në Ade në vitet 40, Kuteli vazhdo edhe më intensivisht veprimtarinë e tij letrare. Kështu, boton në vitin 1943 librin Ago Jakupi, Rrëfime dhe kujtime. Më 1944 librin Kaplanaga i Shaban Shpatës, edhe këto rrëfime. Po në këtë vit, a i boton edhe librin Shënime Letrare, i cili ka meritën të jetë i pari libër shqip me studime kritike letrare. Në të vërtet, Kuteli, në këtë fush, ofron edhe mjaft befasi të tjera. Është për të habitur se si një njeri që nuk pati ndonjë formim letrar akademik, të ti qëndroj kohës edhe të paraqes në studimet e ti kritike koncepte dhe sisteme gjykimi që ende sot e kësaj dite i qëndrojnë kohës. Spikasi në mënyrë të veçantë vëzhgimet kritike që ai ka për veprën politike të lashkush për Edecit, edhe për atë të Fanolit. Në të parën, duke u nisur nga teza se vepra e lazgushit është tërësisht shqiptare në përmbajtje në formë, ai ndërmerr një hulumtim mjaft profesional në elementet e poetikës lazgushiane, duke u ndalur posaçërisht në aspekte formale të saj. Ndërsa te studimi i dytë ndalet më konkretisht në çështje që kanë të bëjnë me klasifikimin e brendshëm të poezisë së Nolit, me tonalitetet e saj, por edhe me përmbajtjen. Mjaft interesant është dhe libri poetik Sulm dhe Lot, i cili përmbledh poemin kosovar prej Izadin Jashar Kuturlis, poemën e Shënaumit prej Mitrush Kutelit, shoqëruar këto me një parathonje të gjatë prej doktor pas. Vetëm trilli artistik i autorit shpjegon faktin që në të vërtet të trija këto janë pseudonime letrare të Dimitër Paskos. Po i këtyre viteve është edhe libri me këngë folklorike nga trevat e Pogradecit me titull Këngë e Britma nga qyteti i Djegur, si dhe libri me pamflete Havadan më Havadan, botuar me pseudonimin Lugati. Në vitet pas luftës së dytë botërore, veprimtaria letrare e Mitrush Kutelit e humbet intensitetin për shkaqe që nuk vareshin prej tij. Në këto vite, ai u mor me përkthime letrare, të cilat i botoi me emrin e tij të vërtet, Dimitër Pasko, por edhe shkroi vepra letrare, duke nisur një projekt letrar ambicioz, romanin Ilirik, duke përshtatur në prozë ciklin e legjendave shqiptare në titullin Tregime të moçme shqiptare, të cilin do ta lexojmë në këtë podcast. Një ngjarje vërtet letrare shënoi edhe me botimin e mesit të viteve 90, pas një gjysmë shekulli që Kuteli e kishte shkruar prozën E madhe është gjoma e mëkatit. Mitrush Kuteli vdiq në 1967, në një kohë kur shpreson të përfundon të mjaft nga projektet e tjerë letrare. Me gjithë ndimesat e vyra, në shumë anë e fushat të krimtaris letrare, Mitrush Kuteli
u përvijua edhe mbeti si figure prozatorit të shkëlqyer që formëson një shkoll e një tradit të tërë të prozës Shqipe, pikërisht duke futur elementin e rëfimit të cilin do të hetojmë konkretisht më poshtë. Biri dhe një rilindjes kombëtare, për nga idetë e brendije e prozave të tij, ai do të shënoi fillimin e një faze të re të prozës së kultivuar shqipe, atë të modernitetit, cilësi kjo që vërehet më së pari në veprën e Kutelit e të Ernest Koliqit. Është mjaft interesant fakti që Kuteli përfaqëson një rrugë mjaft origjinale të kërkimit të aspektit modern të prozës, pikërisht duke ndjekur modelin e prozës popullore. Duhet mbajtur parasysh që nga periudha pararendëse, proza shqipe trashëgonte një nivel të prapambetur e forma të papërpunuara të shprehjes artistike, një varfëri të mjeteve të shprehjes e të formësimit artistik. Proza e Kutelit, veprat në prozë të tij u quajtën si rrëfime ose rrëfenja. Ky emërtim ka të bëjë me një tipar fort të dallueshëm të tyre që lidhet me mënyrën e organizimit të treguarit. Duket se Kuteli nuk rrëfen ngjarjen, por rrëfimin për ngjarjen. Kësaj strategjie, rrëfimi i shërben edhe shënimet që ai vendos në fund të prozave të veta. Dëgjuar prej një mërgjimtari në Rumani, për shembull, ose si pas një tregimtari të një plaku në Pogradec. Në këtë mënyrë, ai vetë, autori, vendoset me vetëdije në rolin e një ndërmjetësi mes rrëfimit dhe lexuesit. Kësisoj, prozat e tij, nga njëra anë ruajnë karakteristika të dukshme të prozës popullore, në anën tjetër, mbartin shenjat e prozës së shkruar, duke krijuar kështu një bashkëtesë të këtyre dy tipave të shkrimit. Sigurisht që në këtë mes është talenti prozatorit që e siguron një unifikim të tillë dhe që i jep ngjyrimet e një stili individual të tërë kësaj strukture. Një pjesë e madhe e rrëfimeve të Kutelit ndërtohen sipas skemash të tilla të ndërlikuara, ku vetë autori tregon se si njëri nga personazhet e tij tregon ngjarjen, që është bërthama e vërtet subjektore e tregimit. Kështu ndodh për shembull me rrëfenjen nat vjeshte të tret ose nat muaj shëmbitër e të tjerë. Herë të tjera, autori e merë vetë përsi për rëfimin e ngjarjes, duke e nisur atë me disa formulimet të drejt për drejta që të fusin me një herë në atmosferën e rëfimit. Kjo skeme fundit ndodhë zakonisht në rëfimit me subjekte nga fëmijëria. Unë, Çuli e Marina, vendosa të shkojnë në mërgim, e të tjerë. Gati në të gjitha prozat e Kutelit është karakteristik rëfimi në vetën e parë. E jo vetëm kaq, por në to simulohet vazhdimisht prania e vetës së dytë, pra e dëgjuesve. Në fakt, në të vërtetë është ajo e lexuesve. Përmes pyetjeve të drejtë për drejta, që u drejtohen, a thua se pritet një përgjigje për tyre. Ju falem o burrat mirë që rini e këndoni këtë kartë. Ju falem e ju marrë dorën të pyes një fjalë e dua të më ktheni përgjigje. Keni para s'ke keni para ore trima në botë. Gjë në madhe gjatëllinjë, marrë kjo pjesë. Të tilla formulime janë të shumta në prozat e Kutelit, duke u shkruar në një gjuhë që synon një komunikim të tillë me lexuesin. Ligjërimi artistik në prozën kuteliane fiton disa karakteristika të dallueshme. Së pari, ai është një ligjërim plot ngjyrë e palës gjuhësore, sepse shfrytëzon ligjërimin popullor
me fjalë e shprehje frazeologjike me një fjalor tipik lokal. Së dyti, i jep një shtrirje vetrëfimit duke e bërë frazën shumë të gjallë e organike. Së treti, mundëson një qëndrim të vetrëfimtar ndaj subjektit që ai tregon, pra duke e bërë më shumë poetike edhe prozën. Në fund të fundit, proza e Kutelit dëshmon në mënyrë tipike kalimin e gjuhës së folur në atë të shkruar. Në një mënyrë krejt të veçantë, Kuteli organizon edhe kohën artistike të rrëfimit. Përdorimi së shkuarës, që karakteristike për rrëfimin, bëhet në një mënyrë të tillë që të krijohet ideja e tejkosis, ndërsa tregon shumë kujdes e vëmendje për ta fokusuar kohën e zhvillimit atë rrëfimit të ngjarjes. Kuteli qëllimisht nuk jep tregues të kohës historike. Kështu, ne kuptojmë më së miri që bëhet fjalë për të shkuarën e fshatit shqiptar, por se në çfarë periudhe historike, kjo nuk mund të merret vesh direkt nga teksti. Me sa duket, Kuteli i mbetet besnik synimit të tij për të dhënë në vepër shqiptarin e Shqipërinë e përjetshme. Ky relativitet i kohës ka gjergjëzën e vet edhe në hapësirë. Kështu për shembull, në rrëfenjën Rinë Katerinëza kemi dy botë të të vdekurve edhe të të gjallëve që takohen dhe e humbasin kufirin ndarës midis tyre. Por si që tha, a i bën kujdes për kohën si moment artistik. Kështu mund të vërejmë se Nata është mjaft e parapëlqyer në Kuteli. Mjafton të referohemi disa titujve të prozave të tij. Nat muaj shëmbitër, Nat marsi, Nat kollëshegu, Nat prilli, Nat qershori, Nat vjeshtë të tretë, Nat muaj maj ose Net shqiptare. Ky parapëlqim, me sa duket, vjen nga vetë natyra e prozës së tij, e cila duke qenë pranë rrëfimit popullor, ndjen nevojën për të vendosur në atmosferën kohore të përshtatshme për tregimin e prallave. Po kështu, është e pranishme dhe distanca kohore mes kohës së rrëfimit edhe kohës së ndodhjes së subjektit që rrëfehet. Ndërsa në nivel tematik, rrëfimet e Kutelit vendosen gati të gjitha në mjedisin e fshatit shqiptar, duke ruajtur të forta karakteristikat lokale të zonës, së malësisë po gradecit, ato zbulojnë artistikisht, në mënyrë mjeshtërore, marrëdhëniet dhe botën e fshatit, luftën e përpjekjet e fshatësisë për mbjetesë, mundësinë e shpirtin e banorëve të tij, besimet, zakonet e moralin e tyre. Brënda këti mjetisi, trajtohen edhe motivet të veçanta që kanë një peshë të madhet në të kuptuarin e thelbeve të prozës së Mitrush Kutelit. Kështu, për shembull tema e kurbetit, trajtohet në disa prozat të ti, si vendosa të shkojnë në mërgim, dërbrahoja shkumbanores, nat qershori, e të tjerë. Të bie në sy dramaticiteti me të cilin Kuteli e trajton këtë motiv, edhe kur e sheh kurbetin nga këndvështrimi një fëmije, si tek vendosa të shkojnë në mërgim, rrëfim në të cilin prapa humorit të lehtë që shoqëron, qëndron drama e kurbetit si një keqje shoqërore që ka hyrë thellë në psikologjinë e lojërat e fëmijëve. I një rëndësie të tillë është edhe motivi i gjakmarrjes si një plagë e thellë e tragjike ndër shqiptar. Tragjizëm që e ka burimin në faktin se arma në çdo rast ngrihet kundër vëllait një gjaku, kundër vetes. Kësa ideje më shon dhe rëfimi gjonomad e gjatullin që ka në qëndër pikërisht një hasmëri të gjatë mes dy fisëve që rrezikojnë për këtë shkak të zhduken. Derisa në përfundim, dy pjestarët të fundit të tyre, një djale dhe një vajzë, vendosin të martohen e të mbajnë gjallë
emrat, legjend të fisëve të tyre. Pra në këti motivi, qëndron edhe ai i mercenarizmit, si një rrezik i madh për vetazgjësim, për interesat e të tjerëve, siç ndodh në rrëfimin më kot. Ndodhë rëndom që prozat e Kutelit në mbyllit e tyre të jenë të një natyre morale, pra si një mësim i ndjerë i përforcuar me vlerë dhe për lexuesin. Kjo nuk ja cënon as pak vlerën prozave të ti, përsa ko që ky moral përfaqëson frymën më të shëndosh të moralit popullor e të ati kristian. Nëse nuk është një shkrimtar i prirjes psikologjike, Kudeli ka dëshmuar aftësi të rralla në hetimin psikologjik të personazheve. Rasti më tipik është ai Vjeshta e Xheladin Peut. Nga pikpamja e subjektit, kjo është një prozë fare e thjeshtë, me një fabul që shtjellohet në harkun kohor të një ditë fjeshta. Por autori ka ditur që të operoj me kapërcimet kohore që jo vetëm përshkruajnë historinë e personazhit kryesor, një feudal tipik autokrat e satrap, por të japë dhe shtysat psikologjike e sociale të sjelljes së tij. Në letrat shqipe ka ekzistuar një letërsi e tërë që poetizon e heroizon jetën edhe bëmat e kaçakut, të njeriut që rebelohet e del kundër pushtetit, të huaj ose atij feudal vendas. Por një dritë të veçantë i ka dhënë në prozën e vet Kuteli kësaj figure, duke kthyer në një legjendë të vërtetë. Si u takua Andoni me zallorët, natë vjeshtë e tretë e të tjerë. Edhe motivi i dashurisë është i parapëlqyer nga Kuteli, vështruar kjo si një forcë jetësore e papërballueshme, por edhe një përputhje me konceptet morale e fetare të popullit. Një të tillë motiv ka në qendër rrëfenjëza Rin Katerinëza, por sidomos edhe proza më e gjatë e madhe është Gjoma e Mëkatit. Një nga prozat që kam zgjedhur për të bërë një analizë në vija të përgjithshme nga autori Mitrush Kuteli është poemi Kosovar. Poemi Kosovar u botua nga Kuteli në vitin 1924 si një mbresë drejt për drejt që ai vetë kishte pasur asë kohë nga një udhëtim në për Kosovë. Poema është përfshirë në librin poetik Sulm e Lot, në të cilin përfshihet edhe poemi e Shënaumit, si dhe krijimet poetike balta shqiptare edhe po të vdes në dhe të huaj. Poemi Kosovar është një poem e një tonalitetit të fort, e një qëndrimit të ashpër e këmbgulës në të drejtën e tokës e të trashëgimit. Kësaj ideje i shërben edhe vetë struktura e ndërtimit të veprës së e cila është të ndarë në 5 pjesë: qëndrimi, durimi, sulmi, ndërtimi, qëndrimi përsëri. Si shihet, kjo është një strukturë ciklike përshkallëzuar që përmbyll me qëndresën, cikli historik i mbijetesës. Heroi i poemës është Bujku Kosovar, edhe kjo bëhet nga autori për ta identifikuar heroikën e dramës e të qëndresës kosovare të një njeriu që është më fort i lidhur me tokën në kuptimin fizik, pra si burim ekzistence jetësore, dhe metafizik, pra si burim ekzistence historike, si atë dhe. Liqërimi poetik shqiptohet krejtësisht në vetën e parë, çka e rrit në maksimum për jetimin emocional të problematikës së saj. Kjo mënyrë ligjërimi sjell gjithashtu edhe identifikimin e shkrirjen në një të herojt veprës, të autorit edhe të lexuesit. Jam shqiptar e Kosovar, zot e krenar, zot e bujar,
mbi këtë dhej që e kam si fe, e përmbi fe, e kam vatan, e kam atë dhe. Ky është edhe fillimi i poemas, në të cilën artikulohet vetëdia historike e të qenit Zot i këtyre trojeve dhe i së drejtës së trashëgimit brez pas brezi. Sigurisht që sot këto nocione mund edhe të quhet kapërcyera, por të mos harrojmë se drama jonë kombëtare ka qenë dhe mbetet një gur i rëndë në ndërgjegjen tonë kolektive. Në pjesën e dytë të poemës me titullin Durimi, fillimisht kemi një vret prezantim të heroit si një natyrë tipike kosovare. Jam si msheh, e si mnje, kësul bardh dhe kryelidh, jam eshtër madh, i vrasht jam, e bojalli, dhe sytë e mi jam plot shkëndi, si batërti. Ky, njeri i Kosovës, shpalose dhe dhimbjen e ti për fatin e zi që ta shoh tokën e lënë trashëgim brez pas brezi në duart të huajt, në duart të shkaktarëve të tragjedisë të tij. Ajo vjen në përshkallëzuar, teksa rrëfehet me një ton krenar e të përmbajtur se pas vrasjes së babës, pas rrëmbimit të tokës, gjuja më e rëndë ishte ta dëbonin nga dheu i tij. Më than, ik në Albani. Vatani ri i kombit tim, si shkoj Selmani, Hasani e Dani. Kjo e bën atë të rebelohet, të shpall me zëtë lartë urin për liri. Si një apoteoz e liris, vjen konga e tretë, sulmi, në të cilën dëshmohet se si shpërthen zjarri grumbulluar i urrejtjes edhe jetjes për të qenë i lirë në tokë të vetë. Ta shemba, ta dojgja me zjarin e shpirtit e dvojtjes edhe turrejtjes. Por, duket se ky vrull e zjarru rejtje ftohet e ullet disi në kongën e katërt që simbolikisht titullohet ndërtime. Në të kemi dy momente interesante. Së pari, lidhjen organike të bujkut me tokën e vetë, që ka simbolizon në mënyrë të qartë idejën e ndërtimit si një atribut i lirisë. Së dyti, kemi një moment paqe shpirtërore në të cilën gjendet rasti për të derdhur lotin e munguar për babën në vrarë. Ashpërsia e autoportretit fizik të kosovarit tani më ia lë vendin tregimit shpirtëror të dhëmbjes. Po kam një zemër në gjoksin tim që pa pushim mre si drin. Kënga e pestë edhe fundit e poemës është një rikthim në tonalitetin e fortë të saj, me kushtrimin e përbetimin për të luftuar e për të mbajtur lirin. Tani më kjo thirrje nuk është vetëm personale edhe e brëndshme, por i drejtohet tër kombit. Kombi lirë kosovar, ti komb shqiptar, ti zot krenar, ti djalëri, ti pleqëri, bugati. Kjo këngë është një rimarrje piknisjes së poemës, në të cilën kërkon të konfirmohet e drejta historike e shqiptarëve në këto troje. E pasi kjo dëshmohet me zot e lartë, ja edhe përbetimi për ta trashëguar edhe më tej këtë të drejtë historike, në brezat e ditët që do të vinë. Unë jam këtu e do t'jem, dem baba dem, sa malit bëhet hi e hiri mal për sri. Kjo poem e Kutelit është një mesazh i fortë dhëmbjeje që vjen nga një shkrimtar i cili e ka dëshmuar qartazi në veprën e vet letrare vizionin e tij për atë dheun, për çështjet kombëtare. Sigurisht, poema ka edhe një kontekst të caktuar historik që justifikon tonet edhe idetë shprehura në të. Megjithatë, duket se autori e ka ndier peshën e madhe të përgjegjësisë së trajtimit të kësaj teme. Teksa në parathënien e kësaj vepre e prek me një frymë polemike këtë çështje. Por parë si një vepër letrare mirëfillt, poemi kosovar paraqet
një anë tjetër të personalitetit letrar të Mitrush Kutelit, ashpërsia dhe sulmi, tonet luftarake dhe kushtruese janë një nivel me tematikën e zgjedhur edhe me përshtatjen e saj. Për këtë arsye, Kuteli e krahason këtë poemën e tij me krijimet poetike të Fanolit. Edhe struktura ritmike është gjithashtu e përshtatur mjaft mirë me natyrën e poemës, e thurur në strofa të gjata, por me vargje të shkurtra e të rinumëruara, të krijohet ndjesia e një ritmi të përshpejtuar që nxiton të shfryhet, të shfrej, që bardh gjithë vrullin e temperamentin e heroit që nxiton të prek edhe të shijoj lirinë. Dhe në përmbyllje të këtij episodi, duke ju kërkuar shumë falje për recitimin që do bëj, pasi nuk është ndër pikat e mia të forta, do doja të ndaja pjesën këngën e katërt të poemit kosovar nga Mitrush Kuteli, që është ndërtimi. Është një moment shumë prekës edhe shumë i fuqishëm, të cilin do ta lexoj tani dhe do përpiqem ta interpretoj. I bje arës mes për mes e gjern brez, e përmbi brez humbas me gaz, në gurin tim, të dheot tim, të babës tim, të birit tim, sot për pjet, jet pas jet. Dhe ndje që shflet me zat qet i mat, që vet nga balta posht ku hijet tok, e pluhur jam. Ta mbroni dhen që e ushqe si sot, si dje, me kurmin tim. Ta mbroni dhen, me zjarë ta mbroni, me gjak ta mbroni. Të derdh një gjakun me grusht e plot, po kur me lot, as sot, as mot, se loti është robri, gjaku, liri. Ja meshtër mathe boja li, e me ja pi si mshati, si mjeti. Po kam një zemër në gjoksin tim, që pa pushim, mreh si drin, dhe babën tim kër e kujtoj, lotoj. Të pash të vrarër, baba, e pa që fin, si për hata, rrethe për qark me dëndërma. Deshat qajës qava dot, e të bërta së bërtita dot, pas një lot, pas një lot, dhe prita sot të derdh një lot. Dhe me këtë poem do ta mbyll këtë edicion të podcastit, duke ju falendëruar shumë për vëmendjen tuaj, duke ju rikujtuar që të shkarkoni podcastin, të bëheni pjesë e Utopian Impulse për episodet e tjera të ardhshme shumë interesante për tregimet e motshme shqiptare të Mitrush Kutelit. Edhe njëherë faleminderit për vëmendjen dhe miru dëgjofshim në episodet e radhës.